Të gjithë kungujt do të dalin jashtë. Këtu do qëndroj vetëm një kungull. Cili? I madhi fare. I madhi? I madhi? Është një fati madh për mua që do të tunë të bekun sonde për në dheheqen. Në fje? Udrani. Pa tunë dhe njërë në fje. Oh. Alvash, alvash. Aktori i njohur i humorit Koçet e Vola u nda nga jeta në moshën 75 vjeçare. I prekur nga koronavirusi, artisti gjendej prej disa ditësh i shtruar në spital. Më 31 tetor ai mundi të dalë nga infektivi, por për shkak të përkeqësimit të gjendjes u rikthye sërish për të futur në intubim. Ajo që ka rëndoi gjendjen e tij shëndetësore ishte sëmundja e leucemisë nga e cila ai vuante. Djali i tij pak ditë më parë në një lidhje direkte me emisionin e Top Channel Ftesë në 5, tregoi se gjendja e të atit ishte rënduar, megjithse rezultoi negativ nga COVID-19. Sonde të qeshim që të gjithë. E sa informacione që japim neve që të mbash barkun me dorë, të lutem shumë domethën. Ashtu. Pa më thoni i nderuar gazetar, më numëroni 2-3 gazetar që të bëjnë për të qeshur, të të numëroj unë 10 deputet që janë aktorë të mrekullueshëm. Skenarist, humorist dhe karikaturist, Koço de Vola ishte një nga personalitetet e humorit shqiptar. Rolet e tij në skenë dhe ekran janë nga më të njohurit për publikun. Punoi në revistën Hosteni si karikaturist, ndërsa gjatë viteve 1970-1977 u dërgua disa herë në punë të detyruar për gabime ideologjike në artin e skenës. Në vitin 1978, De Vola nisi punën në televizionin shqiptar si redaktor, skenarist dhe regjizor i programeve artistike. Në vitin 1997, emigroi me familje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos më shifte një gjë më bozoni si zhavor, pa për pare, e? Ka këndoare. Kërë qatë të këndoare. Po ku këndoare me gjyqe? A ti jemi ke zogu zi e diti? Omi qeki? Në vitin 2004-2005 punoi si regjisor dhe skenarist në emisionin Fix Fare, si edhe në spektaklin humoristik Portokalli. Ka qenë skenarist dhe aktor në koncertet e vitit të ri të RTS-s në vitet 79-97, si edhe autor dhe regjisor në disa prej telekomedive më të njohura. Koço de Vola ishte autor dhe regjisor i shumë spektakleve skenike me trupën e Estradës së Tiranës, Fierit, Beratit e të tjerë. Që prej vitit 2009 punonte në Top Channel në emisionin Fix Fare, ku krijimtaria dhe interpretimi i tij spikat në rubrikat Wikifix, Koço në Parlamentin Evropian, Koço Kiçi në Euronews, Koço Kiçi Show, duke përfunduar me rubrikën Monitorime, aq e pëlqyer për teleshikuesin shqiptar. Ha, këtu ke të drejtë shumë, zonja ku e madhi, se Edi Rama, mirë ne, pa i po na merë në qafë gjithë botën me këtë teorinë e Covidit.